Kuyen shok mirë se ardhën në channelin tim. Unë jam Iltoni dhe sot kena luajt PUBG. Jena shtu i kombo 4 kilsa. Jena shtasht i luajt me një shok temin. Jam vishet e 7 veta shok. Numës dhe neve që jema 2, 5 veta shok. Vishet e 5 veta kena i my që një kova shok. Qërë të të ikë shok. A, që të kena në zonë që të o. A! O! O! Në më vita. Ku e mërë shok jemë? Dropi me HP. Dhe shala mëna me gjithë në katë me marrë. Dhe që përna për unë. Shala bërë. Qipi me se në fort. First kit, mora. Spo bajka shok, për nese. Ska dërt. Vise dhe 4 vejta jenë shok. Rritë i vogër shok. Kaj. Shok, ma në me nësë ju ka përqysh kjo video.